Në qytetin Bregdetar, numri i familjeve banesat e të cilëve janë dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntorit është i lartë, ndërsa nuk mungojnë edhe protestat e herpashershme përpara bashkisë apo pallateve përkatëse. Kërkesa për ekspertizë të thelluar nga Instituti i Ndërtimit është emëruesi për bashkët e tyre. Duke qenë se këta banorë mbeten në pritje, janë të paqartë nëse mund të aplikojnë në platformën Shtëpia Ime apo jo. Për t'i dhënë një përgjigje zyrtare shqetësimeve të ngritura nga familjarët, Adrianet i drejtua kryetarës së shtabit të emergjencave Durrës dhe zëvendës ministres së brendshme Rovena Voda. Është e vërtetë që ka a konstatime tek të cilat ngelet e hapur, pra mbetet e hapur mundësia për të pasur një ndryshim ndoshta në këto a konstatime për shkak të nevojës për të pasur një ekspertizë të thelluar. Dhe sigurisht institucioni përgjegjës për të bërë këtë ekspertizë në fakt është Instituti i Ndërtimit, pra Instituti Shtetëror i Ndërtimit. Unë do t'i thoja qytetarëve që në atë gjendje që kanë pra aktin e tyre, pavarësisht faktit që presin një përgjigje të një ekspertizës të thelluar, ata duhet të aplikojnë. Fakti që banesa apo godina e tyre pra ka shkuar për ekspertizë të thelluar, gjithsesi nuk kupton që dëmi shkaktuar në godinën e tyre apo në apartamentin e tyre është i një shkalle të lartë, pra është i një shkalle mbi mesataren. Kjo do të thotë që ata kanë të drejtë sigurisht që të pretendojnë apo të kërkojnë në kutit apo dritaret e aplikimit, pra në mundësit që t'i jep portali aplikimit, të kërkojnë sigurisht ose rekonstruksion të plot, çka do ta rimbursoj shteti, ose të kërkojnë edhe një banesë të re, që edhe këtu është patjetër qeveria e cila ka premtuar madje që në Durrës do të bëjë një lagje komplet re, model pra, ku të gjithë qytetarët, banesat cive janë dëmtuar shumë rënd, apo do demolohen, do të akomodohen në këto banesa të reja. Kështu që unë mendoj që nuk ka kohë për të pritur. Pra do të thotë që edhe nëse qytetari aplikon në sistem për DS3 apo DS4 dhe nga ekspertiza e thelluar ndodhemi para një godine që do cilësohet si DS5, do thotë do të shkojë për demolim dhe do duhet të bëhet nga e para, sigurisht që kjo gjë nuk humbet. Pra nuk është se qytetari do të penalizohet në këtë drejtim. E rëndësishme është që qytetarët të identifikohen në portal. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Të gjithë qytetarët e Durrësit që janë dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, sepse fatmirësisht ka pasur dhe godina patjetër që i kanë rezistuar, apo godina që kanë pasur dëmtime shumë të vogla, që hyn tek dëmtimet e lehta, siç janë DS1-shi apo DS2-shi, por pjesa tjetër patjetër që duhet të drejtohet kryesisht DS2, DS3, por edhe pjesa tjetër DS4 duhet të drejtohet dhe të aplikojë patjetër. Zonja Voda ju kujton qytetarëve se afati aplikimeve për të përfituar nga programi i rindërtimit po shkon drejt fundit. Njëherësh, ajo shpreh shqetësim për numrin e ulët të tyre për Bashkinë Durrës, të cilët janë bërë pjesë e platformës. Ka dhe një afat. Kjo është shumë e rëndësishme dhe këtu unë kërkoj vëmendjen e gjithë qytetarëve të Bashkisë Durrës për ato të gjashta njësive administrative. Ju lutem nxitoni për të aplikuar. Afati i fundit është data 28 shkurt. Ajo çfarë mua më shqetëson në fakt në rolin e kryetarit të shtabit të emergjencave, shoh pak një nuk e di, një numër të vogël dhe kjo në fakt më shqetëson dhe them pse. Qytetarësh që kanë hezituar të shkojnë dhe të aplikojnë. Mjafton t'u jap një statistikë. Deri më sot jemi në një numër aplikimesh në portalin Shtëpia Ime, plas vetëm për Bashkinë e Durrësit, 7200 aplikime. Mirë, po ne e dim shumë mirë që numri i godinave dhe i banorëve që kanë përfituar i familjeve dhe bonusin e qira është shumë i madh. Pra, sigurisht që nuk bën sens që të ketë një numër 7200. Pra, pritshmëritë në fakt tona janë shumë të mëdha, nisur dhe nga akt konstatimet që gjenden të hedhura në sistemin që unë thash. Pra, daj unë të kërkoja qytetarëve që të ishin aktiv, sepse në fund fundit janë ata që legjitimohen për të kërkuar një të drejtë të tyre personale, siç është e drejta për banim, sepse po e lidh pak edhe me profesionin tim si juriste. Sigurisht që e drejta për banesë është një drejtë kushtetuese, është një drejtë e garantuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Republika e Shqipërisë është një shtet social që sigurisht mbështet apo asiston qytetarët e saj dhe në rastin konkret edhe të kësaj fatkesie natyrore pra të tërmetit 26 nëntorit, qeveria dhe shteti sigurisht tregoi aspektin e tij social
që në mbështetjen e qytetarëve të dëmtuar duke i akomoduar fillimisht nëpër strukturat hoteliere, pastaj në një plan më afatmesëm duke i vënë dispozicion bonusin e qiras, por plani afatgjatë i rindërtimit, unë besoj që është plan i mirë rëndësishëm. Dhe këtu unë do të kërkoja nga qytetarët të jenë aktiv në rast të parë për të mbrojtur të drejtat e tyre, për të kërkuar të drejtën e tyre, dhe jo pastaj mbyllet afati dhe thonë, jo po unë se dija, jo po unë nuk më tha njëri. Drejtuesi e shtabit të emergjencave për Durrësin ka sqaruar edhe mënyrën se si të të funksionojnë fondet e mbledhura gjatë konferencës së donatorëve. E gjithë kjo shumë u nda në dy kategori, pra që do të thotë e para që janë thjesht grante, pra janë thjesht donacione të pastra, lek që do të shkojnë direkt në buxhetin e shtetit, dhe pjesa tjetër në fakt është hua, pra do të jetë në formën e një kredie, por shumë të butë, pra pothuajse me interesa me përqindje 9-3%, pra do të thotë shumë të butë, me afate shumë të gjata, sigurisht të leverdishme për shtetin shqiptar. Gjëja sigurisht kryesore dhe fokusi dhe se u bë konferenca, sigurisht lidhet me rindërtimin, pra pjesa më e madhe e këtyre të fondeve do të shkoj pa tjetër për ndërtimin. Pra, plani është që çfarë ne kemi premtuar për qytetarët e dëmtuar nga tërmeti 26 nëntorit, pra premtimet të mbahen. Do të thotë që ata që janë pa një streh mbi kokë, të futen në banesa të reja, dhe pjesa tjetër sigurisht do të jenë pra ata të kategorizuar DS1, DS2, DS3, shteti dhe me vendime qeverie, pra ka garantuar që do të japë qytetarëve grante për t'i bërë edhe vetë pastaj riparimet e tyre, po që në fund fundit janë para. Ka disa vënde, të cilat në fakt, një pjesë të, jo granteve, sepse grantet kryesisht janë të lidhura direkt me rindërtimin, por tek pjesa e huave, apo kredive të buta, disa vënde si Gjermania, apo Franca, në huat, që ato do të japin pra shtetit shqiptar, me një përqindje shumë të patjetër të leverdishme për edhe për ekonominë tonë, që besoj do të japë një frymarrje shumë të madhe, janë të fokusuara në fakt në disa projekte, të cilat lidhen me zhvillimin ekonomik të vendit. Projekte që do të sigurisht lidhen me disa marrëveshje bilaterale, ndoshta të negociuara më parë për zhvillimin ekonomik edhe me këto vende, siç është Gjermania apo Franca, por gjithsesi pa tjetër që impakti tyre lidhet pra me gjithë shka. Edhe sigurisht që ndimojnë edhe pjesën, pra ndërthuren me pjesën e rindërtimit. Por me fondet e cilat vendeve do të krijohet mundësia për vënien në zbatim të këtyre projekteve që do të ndikonin në zhvillimin ekonomik të vendit? Unë di për shumën që Franca tek pjesa më e madhe e sasisë parave që Franca deklaroi që do t'i sillte në ndim të Shqipërisë, do të shkonin për, pra ishte një marveshe, po themi, deri diku e negociuar, mbështetje për projekte, zhvillimi e tjerë, dhe pjesa e grantit, që ishte më e vogël, shkonte direkt për rindërtimin. Nuk di shumë detaje, sepse është Ministria Ekonomisë dhe Financave, sigurisht që Ministria e menaxhuese e gjithë fondit dhe buxhetit të qeverisë, e cila do tjetë pa tjetër e fokusuar, apo si që është qeveria gjermane, që një pjesë ndoshta, jo ndoshta, por e sigur që një pjesë të parave që do t'japi, pra përveç granteve që e theksoj sërish janë direkt të fokusuara me rindërtimin, pjesën tjetër të UAS e lidh me disa projekte të tjera zhvillimi, të cilat do t'i implementojnë nëpërmjet KFV-s. KFV-ja që është pra një institucion i specializuar pra i qeverisë gjermane që ndjek zhvillimin e projekteve. KFV-ja ka ndjekur projekte si ujësjellësi, kanalizimet e tjerë në disa qytete të Shqipërisë, fonde të dhëna nga qeveria gjermane. Dhe do jetë po kjo institucion KFV-ja që do të menaxhoj në këto, me këto fonde, pra projekte të ndryshme që sigurisht lidhen patjetër me zhvillimin ekonomik të vendit tonë. Është ende herët në fakt për të dhënë emra konkret projektesh, besoj që shumë shpejt do të ketë një listë që besoj do të bëhet dhe transparente, edhe vetë brënda të gjithë institucioneve shqiptare, po edhe me publikun, edhe me median besoj, prandaj them që shpejt për dhënë emra projektesh, por do të ketë pra dhe projekte që lidhen me zhvillimin ekonomik të vendit. Premtimet e qeverisë shqiptare ja kanë lënë vendin njëri tjetrit, duke ngritur pikpyetjet e qytetarëve se kur do të nisë procesi i rindërtimit. Zonja Voda deklaron se pavarësisht procedurave, viti 2020 do të shënojë jo vetëm nisjen e punimeve në terren, por edhe produktet e para që do të i dorëzohen familjeve.
Në fakt është një ndërmarrje e madhe gjithë ky procesi i rindërtimit. Ka procedura caktuara dhe do të ketë procedura strikte, që sigurisht do të monitorohen në rastet edhe të parave apo granteve që do të vinë nga vendet të BE-s apo vendet të treta, do të monitorohen dhe nga vetë ata. Dhe sigurisht që procedurat kanë ato afatet e tyre, pra që nga miratimi i planave urbanistike, pothuajse sipërfaqet apo vendet sajtet për ndërtim me VKM kanë kaluar edhe për Durrësin, pra si thua kjo pjesa e parë është përmbyllur me sukses e identifikimit të vendeve ku do ndërtohet. E dyta sigurisht janë planet urbanistike shumë të rëndësishme. E treta janë procedurat e prokurimit, sepse në fund fundit do të prokurohen mjetet, fuqia punëtore e tjera me të cilat do ndërtohet. Dhe sigurisht që kjo kërkon edhe kohën e saj. Por një gjë është e sigurt. Shumë shpejt, do me thëmë, brënda vitit 2020, unë besoj që jo vetëm që do të filloj procesi, por në vëndet të caktuara, ndoshta dhe jo bashkia Durrës, do të ketë edhe produktet e para, apo ne do të shojmë realisht banesat e para të ndërtuara nga programi i rindërtimit. Duhet pak durim, e rëndësishme është që fondet tashmë, pra, na janë premtuar që do të jenë, pra sigurisht mbetet dhe angazhimi qeverisë për t'i thithur tashmë ato, dhe qytetarët duhet jenë besim plot, pra qytetarët duhet jenë shpresë plot, që Shqipëria, me mbështetjen pra edhe të BE-s, por edhe partnerëve të tjerë, brënda këtij viti pa tjetër fillon procesi i rindërtimit dhe do të ketë, si që thash, edhe do të shojmë shtëpit e para të rindërtuara. Në lidhje me përzgjedhjen e firmave që do të realizojnë projektet, Zëvendës Ministria e Brendshme siguron transparencë dhe monitorim nga ndërkombëtarët. Kjo varet në rast të parë nga, pra nëse do të kemi një rast i Turqisë, si që është për shumë që Turqia kërkoj që të ndërtonte vetë 500 banesa. Edhe në këtë rast, sigurisht që do të ketë një procedurë edhe me negocim të dyja palet dhe me një marveshje bilaterale, besoj se duhet ketë një marveshje lidur me procedurën, që sërisht në rastin konkret, nuk mund të futem në detaje, sepse janë dy institucionet të rëndësishme që do të qartësojnë procedurat se cilat do të jenë. Do të thotë, kemi Ministrinë e Ekonomisë dhe Financave dhe Ministrinë e Shtetit për Rindërtimin. Pa tjetër që procedurat do të jenë edhe transparente, pra si që thash, ajo çfarë është kërkuar kryesisht, por edhe nga vetë ndërkombëtarët, po edhe vetë qeveria, dhe vetë kryeministri në fakt ka thënë që ne duam të sigurojmë transparencën. Pra, ne duam që ajo që të bëjmë të certifikohet. Kjo është shumë e rëndësishme edhe për besimin e qytetarëve. Por në procedurat të hollësishme prokurimi nuk është e fusha ime dhe nuk mund të futem, por një gjë është e sigurt pra siç e thash, do të jenë procedura të monitoruara, procedura transparente. Unë e vetmja gjë që shpresoj dhe unë si qytetare e thjeshtë, jo si zëvendës ministre, është që shpresoj të jenë procedura jo shumë burokratike dhe jo shumë gjata, në mënyrë që dhe impakti të jetë sa më shpejt tek qytetarët. Ndërkohë, në kundërshtrimin e zonjës Voda, qyteti bregdetar ka shënuar ndryshime rrënjësore për gjatë viteve të fundit, të cilat ajo i cilëson pozitive. Nëse do ta lidhim me pjesën emocionale, gjithmonë njerëzit kujtojnë me nostalgji vitet në fakt kur kanë qenë të vegjël. Kjo ndodhe me prindërit tanë, të më thënë gjithmonë kujtojnë me nostalgji dhe ndoshta është pjesa më e bukur, edhe ajo pjesa më e pastër e gjithë jetës apo marrëdhënieve dhe me njerëzit në fakt gjatë gjithë jetës tonë, edhe gjithmonë na duket sikur ajo pjesa është më e bukur. Po në fakt Durrësi ka ndryshuar dhe ndryshimi është për mirë, ndryshimi ka ardhur për mirë. Edhe pse e them këtë? E them këtë sepse mjafton të shohim tendencën në rritje të vizitorëve të huaj dhe këtu nuk flas thjesht për pushuesit nga Kosova, që për mua ata janë shqiptarë si puna jonë dhe sigurisht shumë mirë që vinë dhe vizitojnë Durrësin çdo verë dhe ne i kemi pjesë për atë sezonit ton turistik, por ajo çfarë shohun për shkak se të funksionit që mbajnë Ministrinë e Brendshme u mbuloi dhe pjesën e kontrollit kufitar, pra dhe pikat e kalimit kufitar, ka një tendencë dhe rritje të madhe të shtetasve të ardhur nga vendet e BE-s, por dhe nga vendet të tjera jashtë BE-s që kanë dëshirë të vinë dhe të vizitojnë Durrësin. Dhe duke e parë në këtë kontekst të këtyre shifrave që vinë në rritje, unë them që Durrësi patjetër ka ndryshuar për mirë. Por a është pjesë ambicieve të zëvendës ministres së brendshme aktuale drejtimi i bashkisë Durrës? Nuk e ka menduar, të jem e sinqert, kurrë që mundet të jem një kandidate. Kjo për faktin se për shkak të këtyre tre viteve
un kam ushtruar detyrën e zëvendës ministres brëndshme, është si ajo gjëja që ti kur ti mësosh me diçka dhe e sheh veten ta tashuar, dhe sa vjen më shumë në fakt e sheh veten ta tashuar tek fusha e sigurisë. Dhe patjetër unë mendoj që do të jetë kur të vi momenti, patjetër kur të vi momenti, do të jetë një zgjedhje e strukturave të Partisë Socialiste të Bashkisë Durrës. Unë besoj që do të jenë strukturat e partisë ato që do të dalin kur të vi momenti i dur, patjetër edhe me një kandidaturë, kështu që nuk e mendoj një gjë të tillë, thjesht unë dua të jap kontributin tim aq sa mundem unë edhe në detyrën e kryetarit të shtabit emergjencave, edhe atë të zëvendës ministres brëndshme, suportin tim aq sa mundem për qytetin e Durrësit. Institucioni i qeverisjes vendore Durrës renditet i dyti në vend për nga rëndësia. Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi dëme të mëdha, ku bashkia e qytetit bregdetar rezulton më e prekura me 303.8 milion dëme.